Ky emision mundësohet nga Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objekte të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kune, në vit të parë pranë tetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësinë për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar pranë tetit. I ftuar i sotëm është publicisti i shkrimtari Ilmi Kurti. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Do ndalemi kryesisht në një botim të veçantë që keni bërë pikërisht burrat e malësisë. Pse ky titull në mënyrë të përmbledhur për mbajtja e këtij libri? Po, titulli është se flitet për burrat e malësisë, për veprat e tyre gjigande që kanë bërë gjatë historisë dhe ku që përmbledhen të gjithë malësorët e malësisë molle, pa dallim fet, pa dallim bindjesh politike, por vetëm për kontributet e vlerat e tyre që kanë shfaqë gjatë shekujsh histori. Kemi autorin e kopertinës. Naim Smakaj, është ka studia Smakaj, një piktër, një artist, një malësor i shkëlqyer, i cilim ka punu kopertinën. Po jam i shprehemi një e thellë. Dhe dy redaktor. Naim Deniko, redaktori materialeve të mija, një njohësi mirë i historisë malësisë mallë, një akademik, një djalë me vlerat jashtëzakonshme. Njëkohësisht kemi dhe redaktorin letrare. Ermira Froni, një intelektuale i jashtëzakonisht e aftë, e zoja, një mësuese e shkëlqyer e gjuhës letërsisë, e cila ka punuar për kushtim të jashtëzakonshëm, jo vetëm këtë libër, por edhe tre libra të tjerë. Bie në sy, ai që e lexon për herë të parë, janë të gërshetuar katolik dhe musliman. Ke marrë një shkas se ka qenë një testament i profesor doktor Gjorgj Llaku. E testamenti i profesor Gjorgj Llakut është një testament, një deklarat e pakontestueshme prej asnjë malësore që ekziston malësi të madhe, se në lidhjet e Gjakut i kena midis dy besime shumë të afërta. Unë për shembull, familja jeme, që unë rrjedhi nga fisi Elieve të Kastratit, dy personalitetet fisit tem që ka gëzojnë titullin deri kombit, Zenel Shabani dhe Luk Kaqi, janë bashkona shumë afër me breza. Pra jena të një Gjakut. Dhe natyrisht në përmjet këtij bashkimit, unë si njëri që besoj, ose shpesoj që ndjeja të racizmit nuk e kësojt fare të unë, për respekt jashtë zakonshëm që kam për malësinë, malësore malësisë madhe, po për krejt komin shqiptarë natyrisht, se unë një pinjolli, një fisi që ka kontributet jashtë zakonshme. Brenda në aty në librin ka klerik, ka të dy krave, ka artista, ka sportista, atë ka besimit besliman, atë ka malësor të malësisë madhe, që unë malësinë e madhe nuk e njëftë me kufi, po kufi shtetëror është jam i ditëru me njëftë, ka nga malësia madhe për te kufirë dhe malësia madhe këtej. Po nuk bëhet fjallë për qeshtje fetare me banda si ranë. Në librin që ka 86 persona mranë, janë bi 55% që janë besimit katolikë. Mas i ka marrua libri, të ka ngellë një pengë për shumë ke harruar një? O, nuk e se kam harru. Unë këtë liber të bëjnë disa vlime. Edhe duke qenë se unë këtë liber të bëjnë disa vlime, unë nuk kam mundur edhe nuk kam dashur vetë që ata persona, se unë e kam përgatitur edhe vlimin e dytë për botim, por nuk kam dashur që të vetë të gjitha personalitetet që janë të nivelit parë për e që ujërë kështo, në një liber, sepse natërështë edhe bjerë në interesi. Kjo është kryemiftia i malësisë madhe, i mami i malësisë madhe, për cilën nuk kam respektuar të zakonshëm, është një djalë shumë i përgatitur, një njerëz shumë human, njëri me zemër të madhe, njëri që edukon brezat e ri me një frymë atdhëtare patriotike. Njëri
me respekt të jashtëzakonshëm. Besoj se ky njeri mund të jetë një ndër intelektualët më të mirë që ka Malësia Madhe. Rrjell nga një familje jashtëzakonshme me kontribute të mëdha patriotike, ku paraardhësit e tij kanë bërë histori dhe unë dhe në linje s'ti i Grumirës, atë ku unë jam rrit, i kam shkrujt një këngë, e cila pak ditë ma parë ka dalë nga lahutari i Jorë, tashmo i të natrojve shqiptari në Zdelej, për cilën e kam përshkru edhe mërna këti kësaj këngë, e ka disa në të artë fisë e ti që kanë bëjë histori, kanë marë pjesë në vërduftë të njëshme dhe kanë lanë kontributet të tjeshtë zakonshme për interesat dhe lirinë e dhëtë. Monsignor Angelo Massafra. Monsignor Angelo Massafra është një ndër klerikët më të famshëm të thosha këtë trojë shqiptare, një shqiptar i shkëlqyer arbësh, njëri me zemër të madhe, njëri që kam vendosur marrëdhënie të shkëlqyera miqësore me të, me një respekt jashtëzakonshëm për ulje të madhe para tij, i kam dhuruar librin dhe më ka bërë falënime të jashtëzakonshme. E falenderoj ose ti shprehim në njohjen e historianit Dëm Nevxhinit, i cili është për mua i vetmi historian shqiptar, i vetmi theksoj historian shqiptar, që ai fenë ka për besimin e vet, po historinë e ka të pasur si drita e diellit për tonë shqiptarët e Shqipërisë. Të ndalemi pak ashtu si në tempujt e fesë, siç është për shembull kisha apo xhamia, gjithnjë ka paqe. Ne po kalojmë një situatë të vështirë, janë dhënë disa mesazhe edhe nga njerëzit e fesë. Sa mendon se ndikon kjo në qetësimin e situatës? Vetë periudha për cilën ne po realizohet edhe ky emisioni im, është një periudhë ku janë 13 martet e shnanot, kish atë ku njerëzit besimtarët janë të interesuar shumë për këtë dhe fjalët e klerikëve tonë janë peshë rënë, mendoj janë shumë e malle dhe apeli tyne ka kanë shumë patriotë dhe shumë nacionalistë dhjetar që i shërben kombit me të vërtet, apeli të në kundra për kësaj politikë rrugash, kjo politikë rrugash është kjo politikë anti-shqiptare që po zhvillohet në korris poble shqiptar, besoj që do të jetë dhe një vend rëndësishëm. Minimumin në nërgjezën e poblit, sepse po afrojnë zilë dhe besoj se poblit ka me e vugishtin kry, ka me menu mirë, a duhet me votu këta loj pushtetarës që politikan shaja. E klerin këtë rast, i falnëreju shprejhemi një johin e thell, me nërgjegjën teme si përfajsu si Shëqasa Dhëtare Malësia, ku misionim edhe i Shëqas është për promovimin e vlerat Malësis, i shprejhemi një johin e thell të në klerikve të cilët e kanë di e thell si është në shpirë dhe zemër, dëtërimin për t'i barë apel t'i popullë, si popullë t'i jetë maj vëmenshëm, t'i jetë maj indieshëm kërështë i kësaj politike e cila po e qënë Shqipërinë mrapa. Të ndalemi në mënyrë telegrafike në disa nga personazhet e këti libri. Aja fotografia të është bërë ditën e Pashkëve, ku unë gjithë mund i festoj Pashkë të kënjë familje. Aja familje është e përfëshru me thëllësisht në liber, sepse aty është Gjek Margu, vlej për Lec Margut, i cili po shkatu pa drejtësisht, që e din gjithë populli Malësisë Madhe historinë e vërtet, për Vasil Shanton, të cilin e kishte e vrarë diku tjetër Bislim Bajgora, i Mitrovicës për Gjakmarrë, dhe ajo shpallë dëshmorja dhe u ndërshkuan 4 vjet me vrasje nga Malësia Madhe. Një nga ata është familja Dedushi, pra aja Dilla Dedushi që unë jam rrit me të, e një historinë e tyre ashtu si një historinë e familjes teme. Familje më patriotike, më të dashur, familje më të sinqertë, më të nërshme, Malësia Madhe nuk mund të ketë se familjen e gjithë dhe dushit. Ndërkohë, në Shqipëri është e veçanta se feja, festat e katolikve feston dhe nga muslimanët. Më the pak më parë, pikërisht, me kisë ishim Pashkët, ju jeni besimit musliman. Unë jam besimit musliman, natyrisht se unë nuk kam arsye me anë rrugë, unë gjamin e kishën e kam në shpirtë. Në kuptimin një reformimit të mjerëzor, unë kam nusën bashkëshortë në fatin e jetës katolike, kam të dy vajzë dhe djali me janë martu, të dy me besimit tjetër, po jam shumë i lundur, jam shumë i knasur, asë një loj, nuk ka asë një loj influencimit në nërgjeshën të eme për kundrasi, vërse se më kanë zbut ma shumë, kam nëfru ma shumë, me të vërtetën e historisë tonë që është një vlasnore komplet e sinqertë. Kjo është një histori që unë e kam përshkruar këtu në libër që është simboli i burrnisë, i besë, i njerëzim dhekut. Një person i quhet Ercef Salihi në vitet 1930
bjenë në gjak me një fis tjetër, dhe në basi ata bjenë në gjak, i dëmtumi, i humdërimin, shkën të shpia, mërë pushkën e hinë në shpi. Atë gjenë një gru, një nusë tre, edhe një djep një fmi. Edhe në basi ajo hinë, a i hinë nuk do të me adit funin fillimit, kështë e vendos për vdek, ose me marë zhakun, po gjenë vetëm këtë nusën, kjo nusë e betuat për kryt një ati idealë, thët, aja, edhe ti shkën me anë me vra djalin, kur e zblën atë djepin, i heka të dëgërmin si i ka vëte, a i fmija instituvisht qesh, edhe thot nuk të vret, hoqa ja thot nuk të vret, edhe i e më lënë prapë e shkën në shpikë. Kër shkën në shpikë, i thot e shëf baba i dhe se këti kështë e humë gjakë, ishte trishtushëm, që ke i thot, unë i thot, shkova kështë shumë e vratë, e thot, bo, nuk mu i tha me vratë, masë mu i thot baba i dhe. E ke bo këtë vebë, po i që u falë gjakë. E i fali gjakën, e i burë e shtë 86 vjeqë, jetën e shë përbatin i babës tem që i kapi baba e më gjakën me dhe. Forma përbëtinis, e kumaris, format e ndryshme që kanë shpit menjet e hollat mansis malet, burrave të nërshëm, burrave patriotat dhëtar, që nuk kanë dash mu vra mes njën i tjetër, po kanë dash me i rrit djem për me lëftu, për me mrojt atë dhonë, e ka, i kanë kryu këtë loj lidhisht përjeshme që e ka, në kanë misu, në kanë hek edhe drejtat, mu fiu më martu bashkë, për në kanë ba, në kanë vlasnu krejtë. Probatini është se oaxha. Gjithse janë bërë hapat të mirë, përsëri gjakmarja, kjo smundje kanceroze, ky momenti, ekziston. Në vitin 2005, burrat e malësisë malle janë mlel dhe kanë vendosë një, kanë bërë një kuvend dhe kanë vendosë që gjaku mos merret vetëm të dërasi. Është një vepër shumë humane, shumë hynore. Është mbi kushtetutën, mbi ligjin, mbi kanunin, mbi gjithçka. Kjo vepër ka qenë malle hynore, të cilët malësuar të të dashër për te kufinit e kanë bërë 25 vitë 1963 në 56 vjetë më parë. Malësuar të malësis malë e kanë bërë 2005 burat e malësis të cilët nga e ditë sët ka funksionu 100% ashtu si që kanë vendosë që për fatë mirësisht dëndë zoti unë nuk jam praktikan po unë besoj në fejë ashtu aqë sa kom nevojën dhe dëndë zoti është në lupë gjak nuk pa ka vrasjet. Malësia malle pa eliminën rrasjet. Njerëzit e kanë kuptu, njerëzit e dinë që duhet me jetu, jetë ashtë shtrejt, jetë ashtë e bukur, jetë ashtë me jetu, jetët e ka falë, zote e duhet me ta marë. Dhe humanizmi malësorve fali ashtë akti ma sublim që më të gjetë njëri, dhe po funksionën shumë mirë dhe për këtën jam shumë krenarë. Gjak Luli, një historian, një burë shumë i nërshëm, një burë jesh zakon shumë i mirë, një burë me vlera, një burë që me zemër të male, dhe fatkesisht e ka pas një humje para pak dirë, që e ngosht dhe i publikisht, dhe i kam thonë dhe i them prapë që e është një burë që meritën shumë, është një burë që malësia male ka vlerësu, e vlerësën, dhe besoj shumë që Këshilli Bashkiak i Malësisë Madhe dhe ta vlerësoj asë sa meritan. Aja është qytetar në rejti Kastratit, por duhet me kënë këtë qytetar në rejti krejt Malësisë Madhe, sepse a i profesion familjet të shkëllqyër Kastrat. Vazhdojmë të tregojmë për burrat e Malësisë. Në fakt, për disa për tyre, sepse është një botim, volumi i parë. Volumi i parë ka 400 faqe. Dhe në këtë volum, unë kam përfshi edhe disa njerës, sepse malësi nuk janë vetëm malësia madhe, po janë disa njerës që janë të ngjeshur, janë shumë afër malësis, aja është Caf Dervishi, është një patriot, është një misionar, është përfaqësu si një familje shumë madhe në fshatin Vurf, ku Idris Tahiri ka qenë një nër organizator të kërëngritjes Lvizjes Pastrips, por aja i ka marrë pjesë edhe në luftën e Koplikut, dhe emni figura Idris Tahirit është e gdhenën në historinë e malësis madhe, si një burë patriot me vlera tjerë të koshme. Gjan Marko është një intelektual, një njeri jashtë zakonisht i mirë, i që është në nënkryta i shqili Qarkot, një burë me shumë lera, mu më ka respektu, më respektu një jashtë zakonisht shumë, kam gjetë shumë cilësi burënore, shumë cilësi me të vërdet një burët malësor, tipik ko e karakterizën nërshmëria, sinceriteti. Burë jashtë zakonisht i mirë. Të ndalemi në një nga burrat e ditur, fjalë pak e punë shumë, si që është kjoj profesor doktor Ahmet Osia. Ahmet Osia, emocion mjep, është njëri u idhëllim, njëri u mëjnë nërshëm që ka kombi shqiptarë, pasëri e gjallë
e komit. Është njeriu që është nëri katër akademive më të larta në nivelin botënor. Është njeriu që s'ka pranuar me përfitu asnjë gjë. Ka qenë ministër në 97-ën kur 97-a ka qenë çmendoria e kombit shqiptar. Ky ka qenë ministër dhe ministria e tij ka shpëtu, pa ju djeg një asnjë letër, asnjë gjë më vogël. E ka mbrojtë me dinjitetin e tij, me ndershmërinë e tij. Ky është unikal, në mërsi të madhe për fatkeqësi që quajnë, kështu mendojnë, që kena disa personalitete që bëmë i pyt malësort i qojnë qilë, por ata kanë asë 10 vjeç nuk kanë gënë kohët lufës, e marrin pensionin, tash, e veteranit tash 50, 60 vjeç, 70 vjet, pa drejtësisht, dhe ne heshtim, kështë ka pranu me marrë nga akademit e botës, që është antari shkencave, është njëri ju më ingritë një kombit shqiptar, kështë ka pranu me marrë asë një lejë shpërblimit, asë pension shtes, asë që ka qenë ministre, deputet e parlament shqiptar, pra vetëm pensionin një intelektuali, si shko a kenë ka punu sa sërë e misi, sa është agronome profesor. Njëri ju pasionies gjallë komtare, kur nuk keshë më thonë për te. Sako Lëllgjuraj, një profesor, fatkesisht ndohë nga jeta, një burë me vlerat jashtëzakonshme, ka shkru 4 libra dhe është nërë familjet më të njohëra Lëllgjuraj, është daja i Suzana Shkrelit, asaj senatore që ne në nërej dhe në kam përfshuri në libër, në ndërej në shtetet e bashkuara të Amerikës, si një politikane shumë e zoja edhe njeri me vlerat jashtëzakonshme. Kam pas fatin e kam taku, edhe më kalon më resat jashtë të zakonshme. Një vënd e veçanë në librin tënd, në volumin e parë për burrat e malësis, zën edhe sportistët. Disa kanë ndruar shtëpi, janë rrugur nga kjo jetë, janë në qellë, disa jetojnë akoma. Me gjithse, po mbushin 100 vjetë. Të ndalemi në këtë fotografi ku do veçoja Dushan Vason. Dushan Vason, një burrë, me cilësi të jashtë zakonshme njerëzore humane. Një familje që i kanë lënë Shkodrës, i kanë dhuru 4 sportista. Ky ka qenë një ndër kolosët e munjes shqiptare. Milan Vaso ka qenë mbrojtësi mes fushori kombëtare shqiptare. Milojka Vaso ka qenë voleybolliste. Rado Vaso ka luajtur futboll me Vllaznin me disa klube të tjera Shqipërisë. Këta i kanë lënë sporti shqiptar maksimalisht. Dhe Dushan Vasën, unë kom pas fat me pas mik, e kam njoft që fmi, unë rruj nostalgji e respekt jashtë zakonshëm. Paulin Sterkaj. Paulin Sterkaj është një nërë kolosat e sportit shqiptar, një mundës jashtë zakonshëm, një burë trim me cilësi jashtë zakonshëm me malësorit, e theksojt jashtë zakonshëm me cilësi malësorit trimit, sepse ai ka titullin e urdhën e lartë trimëris, dhënë nga Presidenti i Republikës, por është edhe mjeshtër i madh i sportit, i mundjes, ku burrat këtu kanë tregu vlerat, sporti i mundjes është një ndër sportet më të vjetra që ka shpik njeriu, dhe kë ka tregu vlerat jashtëzakonshme, dhe unë këti kam kushtu edhe një poezi, një këngë shumë bukur, e cila pres me dalë shpejt. Paulin Sterkaj është një politikan shumë i popullor, shumë i dashur, shumë i mirë, që e ka përfaqësuar malësinë e madhe me shumë dinjitet në parlamentin shqiptar. Në një farë mënyre, ti je krijues i vërtet, por je edhe një rapsod i lindur. Do të bërë një diçka për shkakun, diçka të vogël për Paulin Sterkaj? Shikja, unë kam shkruar disa mundësave, se unë jam president i mundës vllaznie Shkodrës, unë jam gjithën. Nuk jam maj Hilmia që kam qenë ditë natë mas tëne, po unë vazhdoj prapë dhe s'heku dorë kur. Por unë i kam shkru Det Bregut, një kong për këtë, i kam shkru Paulin Sterks, i kam shkru Eliaz Ahmetit, u kam shkru kong. Unë për Paulinin, pa Elizaj, se ashtë e pa mujtën me i majtë me në tëne, po për Elizaj vetëm një strofë. Kur mora lahut e ndorë, në kufaj zemra thejo në kranorë, që ti kënoj dikuj për zgjallë, sepse kë është burri rallë, Paulin Sterka në malësi ka më të bukrë në histori si për sport e për burni krenar në ban emni ti. Pra, kë ka qenë dhe është dënë zoti prapë, po ka qenë një nërë sportit nërë kolozat e sporti shqiptar. Në 100 vjetorë u dekoruan, morën tiri disa nga sportistët më cilësorë në 100 vjetë vllazni. Por, disa u haruan. Për shumë, morën dëmësit Ilias Zametit, Rok Bardeli, Tonin Dëma, etjer, etjer. U harua profesori, Ilias Zameti.
Eliezer Ahmeti është 9 herë kampion Republikët në Shqipërisë. Është 14 herë kampion si trajner e ka përlu 10 sportista që kanë marrë titujin mjeshtar i madh i sportit, kurse kë personalitet është i pavlerësuar. Kjo është një harresë në thojza e Bashkinë Shkodrës, por unë, si me cilësinë e kryetarit Shqetësa dhe Tare Malësia, jam drejtu kryetarit Bashkisë Malësisë Madhe dhe Këshillit Bashkiak, për mi drejtu Presidentin e Republikës, jo vetëm për Eliezer Ahmetin, por edhe për Dushan Vasën, që jashtë një nërkollozat e disot e tjertë emet e cilve nuk duhet i bëjë publike, se nëse nuk realizohen, unë nuk duhet i shgënjej, por për këta dë që unë përflasë jem e adilën direkt në sportin, unë këtëne u i kam drejtu Presidentin e Republikës për milan titull që i meritojnë. Ke shkruar diçka në gjë për? E unë u kam shkru të gjithë dhe këtëne sportisave kollozave nga një poezi për me jo bo kong, se këta nuk kënohen me vegle tira për me lahu, se këta janë burra. Këta janë në kuptimin e thell burrat e Malësis, se në të gjithë smuna, nuk ka shkua që na me tregu me gisht sa trima jena. Trimnia jo nësot janë pena, mene, forca, sporti, për cilët Malësia mëllë ka kampiona botet, e ka kampiona robet e ka njërës mëj. Eliezer Ahmetit, po unë edhe për këtë, po ta lexoj një strof, ko dhe drillet malet e gjimondeti në tapet del Eliezer Ahmeti, deri në qielli ka shku zani del kampion tek partizani, po krenohet tanë Shqipnia për këtë kolos që ka rrit Malësia. Unik SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objektet të ndërtuara si pas standarteve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë, prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kune, në vit të parë pranë tetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësin për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar pranë tetit. Me që përmendë pak më parë disa gjëra që ti ke në mendje, si ke realizuar akoma, ke ndonjë projekt tjetër? Shikja, unë kam disa kohë që po përpjekem me gjithë një tokë për me ndërtu dikon në territorin e Alijeve të Kastratit një monument, sepse unë kam detyrim moral njerëzor për paraardhësit e mi, të cilët i dy prej tyre gëzojnë titullin Neri i Kombit, si është Zënel Shabani Lukaçi, të cilë kur gëzëm titullin Neri i Kombit nuk di që duhet me bërë më shumë, e këta nuk më ndilojnë më harres, për jashtë ta, pa për jashtu dhe 17 djemë bura të fisit tëmë, të cilët kanë dhënë jetën për lirin e interesat atë dhëtë. Por kënë dhejmë dhe personalitet e tjera që kanë bënë histori në Malësinë e Madhe, në luftrat nëshme, po që fatmirësysh nuk janë vra, por që kanë bënë histori në Kombit tonë. Vazhdojmë me Ilmi Kurtin, që po në rëfen për burrat e Malësisë. Kë është një këllëz i manjes holl i Malësisë, një djali guximshëm, një djali që është rritë në nëntrëstin e diktaturës, por që ishte nërmëndjer inteligentat, dhe kë të regoj që Hysen Hysa, kë të regoj që është djali me shumë lera dhe sëta është një nërë njerëzit më të dëbishëm të Malësisë Madhe Shkodrës, kryetarit atentatave, me rezultate të shkëlqyera në punë, një intelektual i jashtëzakonshëm, ka rritë 3 fëmijë, i ka shkollu në mënyrë përsosëm, si i thojnë dardha në ndardh vjen, duke qenë se ky rrjedh nga një familje shumë patriotike, sepse paraardhësit e tij, dajet e babës së tij, kanë marrë pjesë në lidhje për Senatin, baba i tij ka qenë një qendrestar i vërtet i kohës diktaturës, një burë me shumë të njëtet, që i kalon emën të shkëllqyve Malësisë Madhe e Reçit Veçanti. Dimitrov Popa. Dimitrovi është një shqiptar o malazez, për e quj,
ka lindë, arrisht në malësit madhe, ka qenë një intelektual i shkëlqyer, është një shkrimtar, jashtëzakonisht i lezushëm, i mirë, është një njëri shumë human, është një njëri që unë kam shumë dëshëm njërës e mikë, respektej pafënsisht, edhe a i vazhdan e punan, edhe kontribon për malësit e madhe për Shkodrën, me penën e ti, me menën e ti, edhe me punën e ti, sepse është punon në Ministrinë e Jashtme të Malizi, edhe negocion për shumë botime, për shumë gjana që janë interes malësis madhe. Nuftoni, Nuftoni është një burë gjigant, një humanit, një njëri me zemërt madhe, një biznesmen i shkëllqyër që ka rrit të punësoj dhjetra njërës, ka ndërtu një televizion në Shtetë Bashkuar të Amerikës, ku e pasiron të gjithë jetën e shqiptarëve atje në mënyrë dinjitoze, edhe që ne na bëjnë krenar ata njerëz të cilët me mishëm e shpirt punojnë për atë dhenë, për malësinë e madhe, e për vendin e vetë, e kontribuojnë, ku kontributet e tyre janë të jashtëzakonshme, siç është në Kolcaca, e cili ka kontribuar miliona dollar, si është një ndër iniciatorët, organizatorët që kanë bërë rrugën e Trieshit, kanë bërë shumë monumente të kultit, ka bërë kampanjerin e kishë odërsht, etjerë. Pra, Nuftoni është një burë që meriton jashtëzakonisht shumë. Ai ka në lëbu, ka punu pafundësisht për më bërë rruga dhe gazinit, ati i vend është më rregullshëm si që është dhe gazini, vend turistik i shkëllqyër, me njerëz me malësorë të jashtëzakonshëm që i kanë dhënë atë dhëut maksimalishëm. Kë, në që se do t'ishte kë shtet vërtet, shtet me baza, shtet që e ka e dënë atë dhëun e vetë, do t'ishte një ministër i shkëllqyër i financave. Nuk e di statistikat, po kam vëre shqiptarët që largohen nga Shqipëria për një jetë më të mirë. Nga malësia, po thuhe se shumica ka udhëtuar dhe jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të shtë, duke qenë se malësia e madhe ka qenë kufi, edhe regjimi i Enver Hoxhës ka ushtruar presion të jashtëzakonshëm kundër malësisë madhe, ku ka 262 malësorë të vrarë e të vdekur në burgje. Pra, në një grupë njerëz si ka qenë malësia e madhe, diktatura ka ushtruar jashtëzakonisht shumë presion. E këta duke qenë se kanë qenë kufi, një pjesë e madhe për t'i shpëtuar kalvarit vujteve, janë detyruar me ikë, e në atë kohën kur këta kanë ikë, ka kanë ligj ndërkombëtar që ti ke kalu në Kosovë, po ta kanë dhënë drejtën me zgjedh shtetin ku dën. E shqiptarët janë dëshamirësit më të mëdhtë që ekzistojnë për kombin amerikan, e kanë gjetë vendin atje, kanë gjetë strehen atje, kanë punu atje, e nuk e kanë harru kur Shqipërinë, e kanë lëbu, që nështë faktori kryesor për shtrimin e Kosovës janë shqiptarët e Amerikës e janë të malësisë madhe. Nik Qarku, një djalë, një bëlbëll, një djalë jashtëzakonshëm, një njeri human, një za brillant, një djalë që i ka kënu malësisë madhe, ka nga 100 vjetë malësia priti, kë unë nështë mund tjetë edhe vazhjet shumë bora, po nëse mos të kishtë e kënu këne, nuk besoj se të kishtë kena që preferu ma që dashur ka nga malësisë madhe. Ashtë merit e ti e jashtëzakonshme. E kam mikë deri në vdekje, e respektoj si me pas vla. Vazhdojmë rrëfimin për burrat e malësisë. Shekja, asë njëni për këtëre nuk është malësor. Këta janë dy kolonelat të ushtëri shqiptare, njërës që kanë kontribu, jashtë se kanë shumë, po kanë punu në malësit madhe. Të dy kanë gardën e kolonelit, të dy janë bështesit e mi më të fuqishëm që kam në shëqatën adhëtare malësia. Të gjitha aktivitetit, Voksan Vuka, koloneli edhe Flamur Muqa, të dy këta kolonelat, të dy këta burra, ta janë tipik burrat e vërtet. Këta mund qurë burrat e malësisë. Me gjithë se të dy kanë prej ardhë prej malësive. Kë është Besnik Gjerbrati, ishë komandant jem, një djali është zakoqëm. I ka rezistu të në reformëve të shtërisë për aftësit e meritat e ti. Sëtë është punë në Ministrit Mërojtjes, është një nërë djemët, ose mishët e mi matë moshtë. Besa me ndjek nga Tirana në shumë aktivitete që unë organizoj si shëqat, në të gjitha këta, si të mos për këto librat e për këta, më shba krahi djathë, më ka negociu me misht e ti në Tirana edhe për me i bëtu, një djali shkëllqyër. Me një tjetër burë, në kuptimin e plotë të fjales, që arriti deri në majat më të larta të qeverisës vendore. Filip Gurazjo, një kolaz i sporti shqiptarë, një burë me të vërtet burë,
një borë që ka punu për Shkodrën, është i vetmi ndër kryetarët e bashkisë Shkodrës, se ka kënë kryetar i parë në kohën e demokracisë, që ka ardhë si borë, ka ikë si borë. Është Filip Gurazio, është një ndër familjet e njohër atë Shkodrës, me kontributet e zakonshme, një antikomunist i theksuar, një familje që ja kanë përshkatu babën, njërë që i kanë lanë Shkodrës, është shumë sa që unë e kam për nërë, që ja kam mikë edhe fatë mërësësht, i lutëm Zotit, e kam shumë gjatë, sepse kjo është edhe një këshiltar i jam i personal, i cili për çdo vepër që bajon e marrë mendimin e ti, si ku ta kisha njëri gjakët e më shumë të afert. Jo pa qëllim zgjolla dhe këtë foto për këtë burr, më bën përshtypje për shembull pozicioni ku e ke bërë fotografinë gjelbrim. Mbasi të më flasësh për këtë, dua edhe këtë temën tjetër. Sot ka shumë beton, pak gjelbrim. Ky është Faz Shabi, një njeri që ka fitu 6 herësht, 6 mandate në komunën e Postrimit, si është Neri Kombit, si rezultat i punës ti shkëllqyri, se kjo është njëri shumë zemërgjan, është njëri shumë i formum, është njëri që racizmin se njef, u rejten se njef, pa më varësi se kanë kënë familje përsekutume, kjo i ka botan po sri bënë miq, edhe unë ti kam, familjes ti i kam shkru një kam, ku kam su historinë e tënë dhe jam shumë kërnar, që unë e kam njofë këtë burë, në thellësi, jo personalisht si kryetar komunës, sepse njëtën teme asë një privilegjë se kam pas për e ti, asë kafe s'kam pi kur me të deri se onë e kam njofë nga afer në kuptimin misori, jo në kuptimin e kryetarit komunës. Ka atë ku dojnë më dardi, nështë në mund tjetë nërë vetë me të këtë që ka meritat veçanta, sepse vetë që atë komunën ose teritorin e Postrimit që ka gjelbru, po të shikoj vetëm rrugën nga fermentimi deri në qendër Postrimit, është mbledhë mjellën me ble anësh rrugës, rast i veçantë. Ai rruga është e shkëlqyer, edhe është e pëllëzuar me një pemë shumë bukur si ablini që jeton në shekuj, edhe që mendoj që menjet e holla, burrat e mirë, ata që e kanë dashur të dojnë Postrimin, e kanë ruajtur shumë Postrimin prej betonizimit. Të ndalemi pak të Shkodrat, të qytetet e Shqipërisë, shumë beton. Nështë e Shkodra, për të shikjesh, ka pas fatin e mëllë si i ka rrugë të gjana, e ka pas hapsina, edhe vetë Shkodranët janë kujdeshëm, janë njerës që dojnë jetën, e dojnë gjelbrimin, e dojnë sepse natyra, Zotin a valon një qytet veçanë, që s'besaj unë i kalmë botë mund jetë. Unë kam pas fatin me shëtit shumë dhe për botë e kam pa, po qytet më të jetushëm, që të të më të kolajt, më të bukur, nuk ka. Edhe Shkodranët janë njerës që e pranojnë vetë, kur dikush që ka nërtu, ati ku nuk duhet, edhe i kanë prish. Pak lëllisht e kena, po ishte koha që anarshia shtetit i ka leju me nërtu në disa lëllishta, të cilat nështë atë dhe t'i vinë koha, nështë atë. Nuk besoj, po. Në që ose vjen në herë në i shqeveritarë, që jashtë patriot e shqiptari vërtet, dhe të vendë dorë, dhe t'i lirojnë disa vende ku jo ka lehek drejtën fëmijë dhe pleqve për muar këtu. Që qyteti dhe shteti ndryshon në vite, kjo dihet. Këtu ka ndodhë diçka e kundërt, për shumë mbahet mend pazari i vjezër në Tiranë, mbahet mend Begjisteni në Shkodër. Qyteti antik po e quaj, duhet të ruheshe, në qofse do zhvilloheshe, ka vend për pallate 50, 20 kaç. Kjo nuk është bërë. Begjistenin e prishi Partia Punës. Ishte pa mujtën mu nërtu më original. Nuk më të fajsoj asë këndë për te. Po unë fajsoj se ata e zunin atë lëllishtet që do t'ishin park për është, i kanë zonë me restorante me klube, por që nështë allo të janë një mënyrë për me jartu njërës dhe përso. Po problemi që e nuk funksionë në mirë atë, është liqeni, sepse liqeni nuk është i pastrum, edhe atë mledhën derdhen ujrat e zeza afer, edhe nuk është vend ashtë i frekuentushim për anushim. Njërës i dolin, gjirojnë, ajo është ba bukur për të nalja, edhe është një vend që shumë i bukur, e hyrja qytetit, po Begjisteni nuk mund bëhet mu, nuk besoj që e rrim Shkodran me bëhet. Me këtë kam një histori qëdiqme. Këtë quhet Fatmir Cubi, më në lutë e kam një ditë para një disa i vjetë mund të ketë, dhe më thotë këtë më shku, një shëtë i shku në malësit ma dhe një rast, dhe hinë makinë, sa hinë në makinë, këmë bombardoj këtë, në këmë latë gjabë a thanë, si kur u i kisha në i bërshë malë, dhe unë
nështë kjo kështë 200% drejt, sepse unë nuk asë ndurën të emës, unë ndurën të emës me i dhanë një mirënjohje dikuj në emën shëqës, po edhe atë nuk e kam vendosë që mos me kemë mos me aullë vlerën shëqës, kur nuk e javë asë kuj mirënjohje me emnin tëmë personal vetëm, po edhe disa shëqës e tjera bashkë, që t'i abin njerëzve që me të vërtetë e meritojnë. E kjo pretendote që unë, mendojte kjo që unë jam ai që ju japë titujt njerëzve në Malësit, Malë, në Shkodër, në kuda, edhe më sëlmëj në atë njërën, sa që më bëni dhe nërvës, dhe mirë po këk ishte djallë me kulturë, me shumë dhe një tëtë, dhe në fanë më tha mu një një tëtë, në përta edhe në tha ka bua, po atë pimë kafe, ku ullë me kafe atë, më tregoj për një ndër njerëzit më të mëlej që mund të ketë në artin e Malësisë Madhe, me Ftarcubi, i cili është Mozaiku, profesori i cili, sot është edhe kryetari bashki i qytetar Neri Bashkisë Malësisë Madhe, është edhe Neri Qarku Shkodrës, edhe u njofa me këtë dhe ishte një njëri jashtëzakonshëm, e jam krenuar. Prandaj Fatmirin e kam prezentu edhe këto, sepse Fatmiri ishte djalë me sjellje, ishte djalë që meritohet respekt. Një personazh tjetër në faqet e librit tënd, Burrat e Malësisë, është jo malësor nga Malësia. Ai ka provuar gjithçka edhe në politikë, por është njeriu që mbron me shumë dinjitet pikërisht shqiptarët e Malësisë, shqiptarët e Çamërisë, është historiani Plum Gjufi. Plum Gjufi është një historian që e njeh gjithë kombi, një njeri shumë i zgjuar, shumë i mëshëm, ka kontribuar për historinë kombëtare, e njofa nëpërmjet disa miqve të mi dhe tashmë e kam mik, bashkëpunoj me të, unë i kam hinë qefat i në zemër, sepse ka lexuar librat e mi dhe më ka thënë që ti je njëri më i veçantë që kam pa, sepse unë nuk e një francizmin e shtash, e theksej. Dhe unë për mu janë një lej shqiptarët, malësorët i kam tonë një lej, si me i përbonon e eme. Unë i shikej veç që bojnë, kontributet të ne. Kush ka kontributet, binde mund që ka një kontribut, asë ma një një që ka kënë komunista, fashista, balista që ka kënë ai. Që ose e ka kënë një kontribut që unë gjikoj që e ka bo këtë kontribut, shërbim malësisë mave, unë e vejnë liber. Greta Bardeli, një zoj gruje, një nuk di që të të mërte, kja është një një grua veçantë e Shkodrës, vjen nga një familje jashtëzakonshme, baba i saj në dije se është kolos i sportit shqiptar, një nër kampion të absolut Shqipnisë, jo vetëm si bokser, po edhe si trajner, është një mjeshtar i madh, është Zef Gjoni, është njëri u, e kam mik shpirtit, e du si me pas njëri të afërt. Edhe përmbasisht përveshti, është edhe në familjën e Rëgbardelit që e kam mik në mështë, e du fërte e përshënës. Rëgbardelit i rëjë gjithat mirat jetë, e kam me të vërtet shok zemrët, e kam edhe këshiltar, sepse shumë gjane e konsultuam me të dhe aj është një të shami, është më simpatizat në kuptim, në punën të eme, jasë e ilmi, se unë edhe pak këtë diferencë më është këna, po në punën të eme, edhe është njëri që sa herë këmë marrë shqila për e ti, më kanë dalë pozitive këshilat e ti, edhe jam shumë mirë një ose. Kje vojzë meritan shumë. Në këtë vëllim të parë të librit Burrat e Malësisë, nuk mungojnë edhe artistët. Shaban Gjeka është një këllëz i këngë shqiptare, ka 50 vjetë në skenë, i ka kënu Shkodrë, Sërëtësinit, Krejt Komit, në veçanti Malësisë Madhe, ka kënu një këngë që ja kam shkrujton, o Malësi, e që ja jam mu, pa ka nëru Krejt Malësinë e Madhe, jam shumë mirë njësë, Shaban Gjeka është një njëri, një burë babaqan, një njëri me vlerë atë jashtë zakonshme, e kam mikë shpirtit, e du fartë, shumë shpesh pi i kafe rrimete, kam edhe një këngë tjetër që e ka ndorë që e kam shkrujton, të taknojnë vajzë atina, Ermelinda, asira është edhe është këngë të artiste, se natërresht, si se thashe për e përses prap, dardhën e dardhë bjenë, kësë kishtë si mos të kalon një trashëgjimtare, si që është Ermelinda, një këngëtare mrekullueshme, edhe një vajzë shumë edukuar. Nuk ka njëri që nuk e nje këtë artist i cili këndor në të gjitha zhanret, në Malësi, në Jug, në Shqipërit, mesme, Bujar Qamil. Bujar Qamilin, i në moshatarë bashkë, e kam pasë shëgushtrinë, e kam mikë, e kam shëpë, e simpatizaj shumë në zonër e ti brillantë si ka, por e kam allë dasha mirë, se kam disa herë e kam ftu në përdasma, ku kanë pasë familje e me fisje,
më ka ardhë me dashamirësi, jam mirë njohës, nuk ka bërë kur pazare me mu, më ka premtu me nërgjezin e me qefin e ti, si do të kënoj një kongë shkruma nga Hilmi Kurti, po unë jam pak i veçanë, nuk du me i shkru kongë patriotike, edhe më ka thënë, do të provoj me kënu një kongë burrash, më ka dhënë fjallën. Nuk mungon në këtë vëllim të parë një njëri që vetë ka bërë emrin, një emrin i respektuar, që ka financuar edhe për sportin, por që ka një zyrë të uaj, është konsulli i Austrisë, Gjergj Liqeza. Gjergj Liqeza është, unë Gjergj Liqeza e kam joftë shumë herët, që është kur ka luajtur sport, por e ka kënë edhe prefekti i Shkodrës, një djalë për mua shumë punëtor, shumë i suksesshëm biznesmen, po ajo që ka kryesore kë është njëri shumë human, i mbështet të gjithë shkrimtarët, njerëzit, veprat artistike, kjo është faktikisht është i përqendruar dhe shqisata dhëtëdhare Dugagjini, edhe natyrisht ka drejtë se kjo është prej Shllakut, por që unë kam shumë mikë, shumë dashamirës, e të kej kam dyrt hapu në gjithë sekund, pi kafe shumë shpesh me te, më respektën shumë, respektoj shumë, edhe kjo është një njohës shumë i mirë historisë, e kryesisht mundësisë madhe. Më befasën ku rri me te edhe din shumë gjana të cilët rralë kështë i din. Po i thot me pasërti, e kështë se ta thosht edhe herë, se malësia madhe ka disa njërës të caktum, të cilët shkrujnë, po shkrujnë në mënyrë të një anshme, edhe mundohen me çdo kusht me mos me i cjerë vlerë në dritë të figurave të besimit tjetër, po unë këtë nuk dhe të bëjë kur, dhe të jemë unë aji që minimumi dhe të jemë si tip avokatit për këta që mundohen me i mohu. Se jo, se unë dhe të bëjë gjithë shkasë, unë nuk jem gjithë kush, ka plëtë mundësia madhe, shkrimtare, manjet hulla, njerës që duhet mundësine madhe, sa unë edhe nështë edhe më shumë sa unë. Më bëri përshtypje edhe në kooperatinë në Librit, dhe unë e kujtova Paramet Zogun që i njohim gjithë mbretit shqiptarve. Në fakt është kjo këtu. Ka koincidencë, kjo e ka Amin Ahmet Zogu, pa ka Ahmet Zog Kurtaj, këtë është njipi Haji Salmonit, burë që i bani histori të ura shahës 1918-ën, aty ku u varen burët e malësis, ku nuk kom bo monumentin, që e kom bo personalisht vetë, nuk kom bo kongën, nuk kom shkru një skenar filmit, një skenar dramet, këtë është një patriot, një adhëtar jashtë zakonshëm, është sekretari i organizatës veteranëve të malësis mëdhe, një burë shumë aktiv, është 80 vjeç pas me kënë djalëri, e du fort, kom respekt jashtë zakonshëm për të, e nështë e kom dhe si krahin e djathë të fisitim për patriotizm e për vlera që këtë mund më bështetë gjithë kënë. Tanë aktivitete që unë organizaj, këtë është gjithë mund i pranishëm. Pranaj edhe kom respektua, respektuja, kom vullën liber, nështë adikuj dhe t'i duke se e kom bëha si privilegj për fisin, po ja, këtë e meritën e kom meritu plëtsështë. Êshtë një mbledhje e zakonshme, jo e zakonshme, me disa personalitete në vetë vete, ku më veqoj njërin për tyre me gjithë është president i Jubandanjës Ferdinand Jaku. Ferdinand Jaku është njënër njërzit ma pozitiv që ka Shkodra. A i me të vërtet është prej jetën në Joban, por është me origin prej Kelmenit Malësis Mallë, vjen prej një familje të shkëllqyër, dhe unë e kam rështu me burat e Malësis. Atë, në atë foto, Ferdinand Jaku është bashkë edhe me kryetorin e bashkisë Malësis Mallë, djallin e Zef Marins, Tonin Marina, të cilin e kam përshkru në liber, sepse për mu, Tonin Marina është një nërë zgjidhjet ma të mira që ka bërë në hirë malësia mallë, është burë që e ka nërshu fasin malësis mallë krejtësisht, është një rio maj afer që në këto 30 vjetë që unë shkruje merë me artin e merë me livra me gjana, që në ka nëjë ma afer, në është gjithë ma afer se askush, në ka mbështet në të gjithë aktivitetet, jo vetë mu, po të gjithë shkrimtarët e poetë të artisët e malësis mallë. Një dashamirës i kulturës që mu këpë djarën ka befasu. Por është dhe i pari, pastaj pasuën nga të tjirët, i krijimit të futbolit të femrave, një skuadër e vërtet femrash, Jubandanja. Jubandanja është një nërë skuadër që e ka bo Shqipnin me njoftë të Europa. Këta kërësisht mërita këti personi, këj njëri me zemër të mëllë, me trupë vogël po me zemër të mëllë, me njëri shumë i zhuar, një tamën human, si që është mjek doktor për vedi kë, me tamën kjo është tipik human njëri që mëritën respektin e tonë Shkodrës. Habitem, nuk habitem, po gatim vetë vete, e them që habitem, si ko mundësi që këj njëri nuk vlerësohet prej institucioneve, po me gjithë dhe kja djallëri dhe në zoti ka me bashkëm. Ka marrë disa nisma
i vetëm, si që është për shembull krijimi i sportit të komunitetit rom për t'i larguar nga rruga, ka marrë vajzat e komunitetit rom për t'i futur në jetën e përditshme. Megjithatë, janë nisma të ti personale që duhet të paraven. Si punë e gurit, si punë e një gurit që edhe dhe pastaj prapen vajzat. E veçantë Nikole, vepra ma humane që i ban njëriu, aja shpresa, aja shtresa ma e pa vlerësuar e shëtërisë, e kë e ka gjithë vetë vetën e ti shpirtit i human, e ka gjithë atë ku ata kanë dhimi, kanë nevojnë më të madhe për me i afru, për me i mullon hapsira, për me i vunë në linjët e shëtërisë si që janë të gjitha komunitetet e tjera. Ndërsa për ta saktësuar, është ekipi i femrave që pasua më vonë nga ADA, tani është Vllaznia, me president Lazë Matia, një nga burrat e Malsisë, që e ka quar futbollin e femrave në mënyrë absolute në Evropë. Kam respekt jashtëzakonshëm për atë djalë. Ai ka një jetë 20 vjet minimumi që i kontribuon për sportin. Ka pas Adën e Vilipojës, të cilin e ka ngrit, e ka quar Adën deri në seri, domethënë në kategorinë e dytë, e ka më personalitet, tani i sponsorizon animon femnat, një sport shumë i bukur, një sport që më fal, ka tregu cilësitë e burrit, ato që duhet me tregu burri, se ne e në të zëtë, unë veri e disa gjona njetë, se unë shikaj njerë si kur dikosh përshë ashtu i rëgullis, të i umit, dojnë milan shtimin me helma thellë, unë të aji burr, aji të burrnia jote, afsi të tuja, digniteti jote është kur dikosh, mërë vla, nuk është kërkushi me e bo dikushi, me alon dorën, po jo me alon shtimin. E këj ka alon dorën femnave, asaj pjesë kush është një ajon, në duhet me pranu, aja pjesë a ma bukër e jetës. Dhe e jo rastësi, një vajzë nga Burreni e ka marrë në ekipë, si që ka marrë dhe shumë tuaja, dhe sot është shënusja më e mirë në botë. Shënusja më e mirë në botë. Shekja, në tash nuk duve pa paraleli se po baj sikur, ja po pa. Njërësit në zamër të modhë, njërësit në zamër të i jau qëtë zotin dritë. Unë kam kontribu për sportin e munjes, kur nuk kam kena që i pasën dhe kam zjerë kampionin e botë se disgurin. Kë ka zjerë këtë vajzë fenomenale në botë. Pra, ka zëtë, du me thonë që gjaku munit dhe sakrifiza këti ideal e meritet e këti janë pa krasushme. Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objektet të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kune, në vit të parë prantetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësinë për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar për antetit. Në mozaikun e parë të librit tënd, zgjodhën këtë foto. Ilir Meta, presidenti i Republikës Shqipërisë, bën vizitë në muzeumin etnografik në Lekajt Malit Zi. Unë po ata fatin të isha iftum në protokollin e presidentit si profesiusi i shoqërisë atletore e Malësia, në vizitën që i bani tek Shtefen Ivezaj. Shtefen Ivezaj është një nërë malësor që është i përshkruar në libër, që për mua është heroj gjallë i kombit, është pasoni kombëtare. Kam lëll të gjithë pasorinë tona, mira, mbi 1000 vjeçare ka atë, pasori që i ka bo. Dhe meritan shumë Shtefen Ivezaj, që do që të thush për që të bat për Shtefen Ivezaj, s'ke bo asë, asë shumë meritan e. Fotoja me Ilir Metën. Ilir Meta, për mua është politikani ma stabil, politikani ma i menqër për Shqipërisë, si ka ditë në rujtë e kuj libra, dhe ka kryu një partijë e cila është të regu ma besnike në tëna partijët për këta 30 vjetë aty në që e kanë votu. Mos është pak një qëndrim subjektiv i yti? Absolutisht, unë nuk jem me LSI, nuk i përkes partijës LSI-së, po vërtetë unë së mund të mojë. Të gjithë njerëzit, agronqera për shumë, deputeti
LSI-së në Shkodër është njeriu më i dashur sot në ton politikan që ka Shkodra, sepse është më i vlerësuar asaj në korrent, i nuk i ka rrënë njerëzit. U ka dhënë fjalën edhe u ka marrë fjalën. I ka punsu kur ka kanë pushtet, edhe njerëzit e marrin prapë agrëngjëra deri që doin me lënë vetë politikën, nuk i bëj politikës, se u ka fituar zemrat rinis malësorëve, njerëzve të nehshëm, shkodranëve që janë me të vërtetë shkodran, jo servil apo janë shkodran shkodran. Ky është qëndrimi jot subjektiv, që ndoshta është i kundërt nga ata që po e dëgjojnë tani dhe nga ata që e vlerësojnë çdo ditë një njeri në jetën e tij që çfarë ka bërë dhe çfarë po bën dhe çfarë do të bëjë për të ardhmen. Shikoj miku jam. Më them të drejtën, nga një fushata mbetet fushat dhe puna mbetet punë. Ilirmetën e kanë votu të dyja partitë e mëlloja që janë Partia Demokratike e Partia Socialiste. Edhe LSI-a po e po. Ky nuk është një anshëm. Ky ka fitu për meritat e tina, ka shku deri president shtetit. Pastaj, unë nuk jam kontrolli lartë i shtetit, që me kontrolu që ka bëke. Po në pamjen e tina, në politikën e tina që ka bëke, është shumë lartë. Kjo që një praniqëm dhe në shumë media, pa. Si malësor që fletë për malësi. Këtu jemi me një gazetar i cili punon në radio televizionin shqiptar, Artur Bejzadë. Artur Bejzadë është një ndër gazetarët e njohur të radio-televizionit shqiptar, me ndërmjetësinë e gazetarit më të njohur televizionit shqiptar, malësorit Tom Therçaj, i cili kontribon në televizionin shqiptar edhe është themeluesi i gazetës Jetare, është një ndër dashamirësit më të mëdhej që e dën malësinë e madhe, ka kontribuar për malësinë e madhe, Tom Therçaj e ka prezantuar punën time përpara këtij gazetari, më ka ftuar në studio, kam shkuar, jam rrëfyer në kuptimin pozitiv dhe jam shumë mirënjohës Tom Therçaj, po edhe Artur Bejzadës, i cili ishte një gazetar me të vërtetë një dashamirës i mirë i malësisë madhe, një njeri që e njifte shumë mirë malësinë e madhe, edhe më ka befasuar me pyetjet e tina në atë, sepse ata janë televizore serioze, siç është televizore që jam unë sot, që nuk t'len mu përgatit, po t'pyet atë të vërtetë, sa i zotit i mu i përgjigj fakteve, gjaneve që din, edhe për këtë unë jam kështu të dëshërën, kështu kam qefën. Me një artist me vlera kombëtare. Zhani Cigo. Çfarë kemi atë? Kur thua Zhani Cigo, i ke thonë tëna. Kë, unë kam një bashkëpunim me këtë, sepse unë shkruj, kam shkruj një tekst që e ka marrë me e ba muziken, kë, edhe jam shumë kërnarë. Në momentin kur dalin konga, e thua tekst e Ilmi Kurdi, muzika, Zhani Cigo, unë vetëm me prej kësë odin me dorë, s'kam kërshka. Promovusi i kongve që unë shkruj. Gzimbra Husha, një djali shkëllqyër, i ka bo kongë se o malësi të kënua nga Shaban Gjeri dhe video klipin, s'ka nuk nga ka marrë asetek, ka të regu humanizmin e ti, vlerat e ti artistike, njërzore, sepse kjo është një djali me të vërtet që i shërben Shkodrës, edhe është një dera hapën për artin, për artistat, për njerëzit, që kjo po punën njërë që kënë jam shumë mirë njohë, si shprej e mirë njohë e thejlë në emër gjithë burave të malësisë. Në kopertinën e librit tënd ke shkruar Ilmi Kurti 01-08-1963. Mirënjohje të gjithë atyre që dhanë jetën për lirinë atë dheut, atyre që u flijuan dhe i qëndruan me dinjitet diktaturës dhe atyre që u lauruan me titull e grade shkencore, kur për merit të gjithëve malësia e madhe gëzon titullin e lartë nderi i kombit. Të ndalem i pak të një emër i cili është unanim për të gjithë që mund të ishte ministri i arsimit, Ivanaj. Mirash Ivanaj është reformatori i arsimit shqiptar. Ka qenë mësues te shkolla 28 nënori kur a kriju shkolla. Është një ndër personalitetet më të holla të kohëve shqiptare bashkë me vllain e tij Martin Ivanaj, i cili është themelues i drejtësisë shqiptare. Ky është këta janë malësor për Trieshit, ky është një figurë që bën krenar çdo shqiptar, kush ka lexuar në gjën jetën e tij, e din që Mirash Ivanaj meriton një monument të mall në zemrën e Tiranës, jo më në Shkodër në malësi që për fatkeqësi nuk ekziston. Unë jam drejtu Shqyllit Bashkep, kryetarit Bashkisë Malësisë Madhe, i kam kërku se kë personalitet të bëhet një monument, qoftë edhe thjesht se nëse në skena mundësi ekonomike me i bëhet bost e përmëndore, për të bëhet një monument ku të përjetësohet
vepra këtij burri, këtij shqiptarit vërtet, këtij qepër së këtij partia punës dhe kaloi edhe në përbuzhe. Pikërisht qyteti i arsimit, siç është Shkodra, kohët e fundit drejtoria e arsimit ka kaluar lezh. Shikoj, kjo është vendi paradokseve. Shqipëria është e çuditshme veprat e kjo qeveri. Unë nuk arrij me e kuptu se a ka e kryeministër në njëherë, a do të ketë në i këshiltar në njëri që ja thotë vërtetën në ti ose i tregon se ai mund tjetë dhe në kuptimin e mirë ignorancë së njëf kulturën, po ta heksh drejtërinë arsimore për e Shkodrës ku a themelu arsimin shqiptar e ku është kultura komit e ta qëshën lezh, nuk jashtë lërgë imaginatë e gjithë njëriut që ka ditë duke bënë, por politika i banë, këtu banë gjithë. Kam sjell një dhuratë që është dhuruar ju, pikërisht kjo fotografi. Shija, miku jem, se tashmë e kam mik shpirtit dhe jam krenar që e kam mik Miftar Cubin, piktorin dhe mozaikun me fond botnore, në shenj respektit që ka të regu për mu për kontributin që japun për malsin e male, e ka marrat e fotografi në Facebook, edhe ditën që kam promovu libër Burrat e Malsis, që unë miftare në këtë vëllim nuk e kam përshkru, ma ka bëha këtë dhurat piktur, që unë është gjoja ma bukur që kam përjetu, emocioni ma i ma që kam përjetu një jetën të eme, se ma ka bëha surpriz, edhe një që pot kisha dash me esgjellën, s'kisha mujtë me alman fotografinë ma të bukur. Dhe një dhurat tjetër? A kja është, kja ka për mosa këmëtare, kja është një dhurat që ma kanë pru Kosovar për Mitrovicet, ata që unë i kam majtë në shpinë kohën e lufës, e që unë kam promovu një liber që e shkru për Bistin Bejgorin, e kam promovu në Shkodër, qëllimi jemi i promovimit liberit për Bistin Bejgorin ka qenë me zbardë vërtetën e historisë dhe aty në katër burrave të malësis mëllës që janë pushkatu padrejësisht për Vasil Shantën, që ata se kanë vra Vasil Shantën, por e ka vra Bistin Bejgora dhe ashtë i përshkru më liber, e unë liberin e kam, edhe të shri flasë me sinceritet dhe me pasurti dhe me kokën lartë, të vërtetën e të vërtetë si ata kanë janë marrë në qafë edhe unë e kam faktuar me të kuvend. Dhe në mbyllje kemi ndjerë një fotografi simbolike, pikërisht në majën e një shkëmbi, ku në shkëmbin rrinë Shqiponjat. Unë bashkë me ata dy bishtë e mi që i përmana ma lartë, flamur muqën edhe vuksan vukën, eksplorojmë cepën cepë malsinë e madhe. Ata janë dëshra mirës e dojnë fartë malësin e madhe, e unë natërishë që unë shpirtin e menën e zemën ati e kam, edhe nësaj e këna mundësi e këllë ekonomike se ka kohës dhe naftët dënë leke dhe breka gjana që vëra, për një të eksplorojt bashkë. Kjo është një zbulim që kam gjithon këtë gurë në fshatin Pëjic, rrëth 2 km nga monumentin që kam bëhen të urazhajës kushtuar burrave të malësis dhe gjakotem. Edhe ne kena shku për me hy në një rrug pa rrug për qef me pa, kena pa këtë gurë monument, e kam hip siper, kam ba një foto, cilën mund të diku pas ke marrë, po shumë e bëgër sikur, me pëdashën me zgjall, nuk e kështë zgjall ma të bëgër. Kam marrë qindra mesaje, e më kanë pyjt njërësit kënollet, e kënollet shumë afër Shkodrës, ose prej në këplik maksimumi është 10 km. Një vend shumë i bëgër, turistik, një vend që nuk di me thënë, Malësia Madhe, në është ajo në emi dëshru, më shmëndërish për te, po Malësia Madhe është një thesari jashtë zakonshëm, i pashmushëm, i turizmit, i vlerave njërzore, Leqeni, Boga, Razma, Vërmoshi, Reqi, që jashtë shumafër, të gjitha këta e pasërojnë Malësin e Madhe sëtë për me vizitu, me po asë sa më shumë njërës, që sepse Malësia Madhe ka vlerat e zakonshme. Të falenderoj jetë për të mirën e Malsis, për të mirën e ta Shqipnis, dhe të uroj që të eqesh, si çdo njeri që ka mëkatet e veta, të qetë duke pasur këshilltar të mirë. Të falenderoj që më nësot. Falenderoj ty herë që më ke ftuar në studio, hera dy që më ftën, jam shumë mirënjohës, ty dhe këti televizion, i cili për mua është televizori më i shikueshëm edhe në që shpalos vlerët e vërteta të njerëzve që e duan këtë qytet. Ky emision mundësohet nga Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objektet të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë.
prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kune, në vit të parë prantetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësinë për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar pranë detit.